Bullgaria mori një vendim për ndalimin e importit të drithërave ukrainase, që do të hynë në fuqi nga 24 prilli. Kjo e bën vendin të katërtin në Bashkimin Evropian që merr një vendim të tillë, që do të nisë të zbatohet pak javë përpara korrjeve të reja. Kryeministri Donev prezantoi si motiv të vendimit volumin e madh të drithërave dhe ushqimeve që mbetën në vend vitin e kaluar. Ne kemi prodhimin tonë masiv dhe besojmë se depërtimi i tij në treg do të bëhet i vështirë dhe do të pësojmë humbje serioze nëse nuk marrim këtë mas. Edhe Rumania po shqyrton marrjen e së njëjtës mas. Për momentin, Ministri Rumun i Agrikulturës ka njoftuar se Bukureshti zyrtar do të intensifikoj kontrolet për grurin e importuar nga Ukraina. Kam rrugat. Ne i kërkuam Ministrit Ukrainës të përdor të gjitha mjetet për të siguruar që operatorët ekonomik Ukrainës të reduktojnë eksportin e drithrave dhe varrave në vendin tonë. Agencia ekonomik din Ukraina se reducă exportul de cereale și plante oleaginoase către România. Ndërkohë, Brukseli thotë se është gati të gërmojë në xhepat e tij për të kompensuar fermerët. Mos harroni se ne kemi lëvruar një paket mbështetëse prej 56 milion eurosh për shumicën e fermerëve të prekur dhe po përgatisim një mbështetje të dytë prej 100 milion eurosh. Të mërkurën ishte Polonia që vendosi të heqë pjesërisht ndalimin, por vetëm për të lejuar kalimin tranzit të grurit në territorin e saj. Kjo u bë për të çtensionuar situatën në kufin të vendit me Ukrainën, ku disa qindra kamion të mbushur me produkte presin prej ditësh të kalojnë.